Çfarë të merr më shumë kohë? Sporti. Suksesi në shkollën e mesme? Shkëlqyeshëm. Sa kilogram ke? 83. A mendon se humb kohë duke humb kohë? Mendoj që jo. Kujt nuk i afrohesh as tek këmbët? Profesionin tim besoj që askujt. A e ka fut femra shejtanin shishe? Mendoj që jo. Sa ke dëgjuar thash e theme për vete? Shumë pak. Gjunahu më i madh për ju? Gënjeshtra. A je dehur ndonjëherë? Dyherë. Në emër të dashurisë, çka kishe bë? Gjithçka. Sa të dashura ke pa deri më tani? Se di. A ke gënyu në intervista? Në ja. Për çka je penduar? Se di, s'më kujtohet në moment. Nëse nuk do ishe karateist, çka do ishe bon? Ndoshta portier në futbol. A i ke fshin do njerë njerëzit nga Facebooku? Nuk kam Facebook. Nga Instagrami? Ja. A e ke martesën afër? Besoj që po, shumë afër. Paraja, çka është për ty? Mjet për të kryer obligimet ditore. Sa bëjnë 8 herë 7 plus 2? 58. Kush e bëni? Pula vezën, a veza pulën? Se kam menduar. Pasi e karateist, a dish sa i lish heshëm? Nuk jam zënë asnjë në rrugë.